Ato gra që e kanë burin demokrat kokshkret që nuk ha pyk, aty ke kutia votimit, votash e fshet, edhe burin punë vet, gratë drejtim e dur, vetëm drejtim e dur. Edhe në Peshkopiku prezantoi kandidaturën e Shukri Xhelilit, lideri i Partisë Socialiste Edi Rama u bëri apel qytetarve të votojnë kandidatin e mazhorancës, pasi kandidaturat e opozitës kanë synim luftën politike dhe jo zgjidhjen e halleve të qytetarve. Për çfarë i duhet ky? Lloj kryetari bashkie ka 3 mandate. U plak në karrige. Ai plaku e Peshkopia plagu edhe më keq. Shukri, hajde vla. Shukriun ne kemi zgjedh për ta mbështet. Mbështeteni dhe ju, së bashku, ne mund të bëjmë shumë punë për ju, për gjithë Dibrën. Vërteta është që nuk është aq pelivan sa ky i PD-s. Ky është pelivan i madh. Po deshet pelivan, mani atë. Po deshet shërptor, ja ku e keni. Kryeministri kishte diçka për të thënë edhe për liderin e opozitës dhe ofertën politike që sipas tij ai përfaqëson. Problemi është, miqtë e mi, që shupi nuk e ka mendjen tek këto zgjedhje dhe tek problemet që ka komuniteti. Nuk e ka mendjen si do t'i japim fund historisë plerave në Shqipëri. Si do t'i japim fund historisë ujit pishëm që u bë një kalvari gjatë pambarim. Si do japim fund historisë mungesës transportit normal, urban, dhe me radhë gjitha problemet që kanë njerëzit që jetojnë në qytete, apo si do japim fund thatësirës. Rama shtoi se me investimet e qeverisë, situata ekonomike e këtij rrethi do të ndryshojë.